Voni kanë ndërzuar, po s'ka lidhje. Unë do të vazhdoj. Po. Të ndërruar qytetar, të ndërruar kryetar, shqiptare, kshiltare. Foli, zotria parafolis paranesh për pasarse, paraarse, për historinë, Allah, orë historie këtu, falin e falenderojmë se ndoshta pak edhe nuk kemi të njoftur me atë histori. Një prej pasarsve tyre, që edhe jam krenar, që i kanë marë pjesën luftën për shqirimin e Tuzit jam alon. Edhe e falenderoj që i përmeti, por vetë kom shumë respekt për ata paraarse të tanë, mirë po, parë kryetari tha, bashkë për ata, edhe ma mirë bela që me zgjidhit datë me zbërë. A pe eshi një qëfar debatit bëhat të të ndërruar qytetarë. Për shekullin 19, për shekullin 17, kur ka ardhë, kush ka ardhë, ka një ka shtjerua, prej kuj në ka shtjerua, që është gjaj e mira, jo është histori, duhet me shenua edhe eksiston në një 14, për përpësidhën në të të eksiston një shenimi në një 14. Do më thëmë, na absolutisht nuk përdu me zhvjersua asë një datë, asë një personalitet, asë një që ka sakrifikua për këtë vend, mirë po të nderuar qytetarë du me cë për para. Na du me shenua datën që kemë formua komunë, mirë po vetë, edhe këtu përshje të qarë që kush përkëmë komunë, se 15 shtatori është shenua, për nuk e divet, kur është shpallë datë e komunës e 15-tori, 15-tori në falni, kur është shpallë e 15-tori datë e komunës, me 2006 në cilës komunë, në falë, cilës komunë, komunës qytetare, a komunës urbane, a komunës në kuadë e krysë qytetit, 77 komunët e tash e kemë banë, na e kemë e këtë komunë zotri Dukaj e zotri Kërkanovic. Datat e shlirimit janë data edhe që janë edhe diskutabile. Ku shkojnë ka shtiro prej kuj, absolutisht u tha që parë, një prej aty një pasarzve dhe vetë jam, edhe kam shumë respekt, edhe respektoj, gjitha ta të cilat ka sakrifikua jetën për ato. Mirë bo, datat në histori, dhe që shpila, Elena, pojmë që mos me kja bashkë ata qejmë, po edhe artificialisht mu parasit, bella, ma komunist se komunizmi, mu parasit ma patriot se patrioti, të që ma katolik se papa, falem njërës, nuk e di tash, ku e qëllimi i opozitës, me një mjemë është se qëllimi i këtyre për, se kjo është një dokument shumë nësishëm për komunës, do të mu miratua, mu kalua këj dokument për me mujtë me funksionua komuna. Tash, me një mjemë, bella edhe nga bim, po, hajde të bëjmë debat sa ma shumë, hajde të qojmë pluhen sa ma shumë, hajde të përngojmë sa ma shumë, që mu shtyjë këtë dokument, me shtyjë ledhjen, mos me funksionua mirë kësë komuna si duhet, e na duhet me funksionua komuna mirë, hajde të fusim pak, doj sem që askush mos mu pajtua, përmenën këtu jo do pasarse, jo do paraarse, jo ona djahte, jo ona e majtë, jo na ata, jo ata, veç dest, fusim i farë, mos marveshjes, mirë po, të ndëruar opozit, na du me punua, ju mune me përmet data, mune në falë s'po në leni, duke bani këso debatësh, po munohi, faktikisht, po munohi me këto debate, me këta pluhën sësh, me duke qitë popullit, e qytetarve, edhe menoj se bashkë je kjo datë, bashkë e ka simpatik, një shtatorit. Edhe uroj që edhe ju nesër pas nesër se edhe i menim belekom, bela i kësa propozua këti i propozuasit, që me propozua 15 vëtorin, ata ishin ka kunder, atër kishin vëtua një shtatorin. Bela edhe menim jem. Te kishin propozua në 15 vëtorin, besoni se ata ishin ka kunder. Shto që, jas du mu pravua. Na e kemë do principet tona, nuk të nojmë, i kemë principet, na nuk jemë si gati, so që të nënë për njëherë, i avdit para ka kunder, pas aty i të ashtë për, na e kemë do principet tona, një shtatorin e kemë propozua dhe besoj që kemë kalua. Veç, kisha o propozua që edhe mi ju me i përkra, sa është datë shumë interesantë, falë njërës. A, tërë kemë me njështë dojë muhabet tjetër, ajo që i tha që parë, që i tha shoqë që folem, si tha parë,
nuk tha si sta si ti plun sysh, po po foni mua vetë. Pa lidhje. Do më vonë vetë nuk kam thonë, nuk kam thënë ashtu. Po e kjo është. E këta është. Tash dikush tjetër kam i përmet, fillo do i heroj tjetër. Adem Jashari. Atë pse si një kundër për kët? Pse jeni për kët? Të nderuar qytetar, Adem Jasharit guxoj me i thonë me emrin e mbiemrin se edhe vetë kam ato hero kombëtar për dallim prej disa tjerëve. Vetë me plët gojë bilja. Të ndërruar qytetar, kjo është ajo që po mënoj vetë. Edhe qëtë zotnia edhe thotë në kritikon për pushtet. Se s'keni punu e gjonë. Po s'leni, se i një psua ju, mos me punua. Edhe do një me nabon si vetit, po s'keni mujtë ashtë në. Ja, nuk i një. E tash, me një mytë. Veç jo si ju. Veç jo si ju. E lash. E kryu, s'kem nevoj për atë qështje.